I kam dhënë edhe këshilla, po edhe s'po du me kona ndërmjetësu si juve, po këpëtë qysh. Pra këshilla që i ke dhënë ti një këshilla që i ka thënë? Unë e kom po që ti... Ti mës me kona gëzoni këtë lunë, e përmena për të nditën edhe me kona jashtë. E që i ke dhënë ti si këshilla? Po me nëjtë over të jemë, mësë mu përlo që shtë që po përlo me mësë mu... Si qëre këtu sa në ndikojnë këtu... Abonin, të që i bënë jo ndikojnë, të njëmë një tjetërin. Aha, u e di bishë që kam brenda për atë. Se ti përlo është 99 herë, vesh një herë që kështë kam vera. Me shpesh fiksim be, fiksim be, fiksim be, kam gjenja për atë. Me s'ma hajtë për kush. A bë shfo që a jemë, a jetë shfo që a jemë. Nuk kam gjenja dhurin për atë. Edha i për mua. E qak shë bot ti, që më të bëj pyjtje ta është ti mbune. Qa kështë e bo ti nëse e kështë e po e këzonin me krim jash për shemblë të lidhë? Qysh kështë e vepru? Si është asin gjevë, me krim nuk do isha prish. E me këzonin po? Me këzonin po e po. A ishë kontra thije dhe nga ona e shoqës? Normal që po. S'kam pas i bashk. E pse? O, zemra ime. A je kon ti në notë por kërë orë të krija? Këtu kërë konë? Po nuk e di që kam pas këtu ata. Amo... S'kam qenë në jarë në bisedën atyre. Jo, kom po dy javë shumë fëtëftë kështën, në raport. Kushune? Ti me të. Jo, me fëtë ishë, ponaj... jo... Po normal fëllëshin. E kom po një farë larkësie që e mojshë me një unë atjetërën. Nëse di, ja. Unë e kom po që ashtë të përshë. Ja, ashtë jemi më mirë. Për shembull... Po në mëj me fëllë... Ajo me gjelozën ajerë për mua. Amenën... Ti po menën që krija o gjeloze për i vëtë... Jo, jo. Ska lidhje me egzonin, ajo. Unë e di që kryja është lidhë me një tjetër, me një këngëtar, se nuk du të flasë, po e di që është lidhë me i këngëtar. Këtu, nga Kosova. E di, pa vite me të kohë, që së ka artë në Kosovë, e s'ka pas ku në që me egzonin. Po s'i jam me... S'kam pos kërësën. Po e di unë e që e dëmë poshte, dëmë poshte që unë kam pas me egzonin. A mo edhe egzonin, Po nuk besoj se ka pëlqim që thot e du, nuk e pëlqim. Ngëm, për nesh, e di që e ka dosht. Jo e ka dasht, e ka pëlqim. E ka pas fiksim. E ka pas fiksim. Fiksim tapered, më thonë, jo. Asë në gjenë jo, po fiksim i tapered. Amo nuk është villu kërë diska mes tyneve dhe e kam po që për tishme thonë. Kuën e fundit se ka pas mo atë menim, që me dosht krina, me ngon masojas, apë di diska që shtë. Ate te e kom po që euro, atë aspektin që kodit ndjeni shko për ty. Edhe tje, edhe te... Disprate, që kam tullë të thema, jo me, se të thesë kam tullë piq. Nuk ka puna me dejkë për dikë, nuk puna me jetu, a puna me jetu me të. I ka... Po shumë gjeloza, i mos e shifë shumë. He, ngëm, e prom që të ti kështë ka putë që të e për një lejtë gjelozije. Nga istuqja. Nga? Nga istuqja. Nga... Ja? Nga kush? Jo, ben. Ti ishe të ma... Po, e kur tha... Kjo që si, ben. Mu më dëkë që gjelozej. Ku gjelozej? Qaj për... O, për tema jam, bre, të full. Po, që tha, ajtë se këtë si, a? Edhe, a të do këgjelozi? Që di, ajo të pëlqen edhe ka pëlqen. E unë e di edhe, sigur e përndi i këtë gjë, po nuk e di që e përndon të gjë. Mu po ma mërmen një atë shkam. Po ma mërmen një. Të lejë të vina mra, po lejë që është që të... Asë se këmë këshyrë sëtë, asë prom, asë një reagim, si akom jep, asë kur gjë. Të kom premtu diçka promën e ty, atë kom premtu diçka. Po... Shqip se ka përfarë dhe dori jam. Mu po ma mërë meni aqa. Gjosh është... Mu po fiksim edhe mu të këqi. Ne jemi në televizor për momentin. A i ne mirë. Êshtë qendrë, është... Bisit është të ne. Ma shpërndoni kongë... Bëni meme, ju lutem, bëni meme. Non stop meme, me godit. E gjelëzëj prom pak. Gjelëzëj prom. E pe që më arfu të tavolina? Më nëminoj, më që ti kesh, edhe mërë më keshë, he, he. Tu keshë mërë. Ta është largë, u isha me nejrë, va. Largë më.
edhe i bërti ta. Po mirë, adhurim, dëgjota një, të themi që, për shumullu me egzonin, të ju të jetojnë bashkë, po jemi bashkë jashtë. Ky ti, do me thënë, ky ti, prit, do ta datë, se kjo shumë me lezeqme, ato... shumë me lezeqme. Hajde. Ju të dy për shavu, ti ke folë me një shoqe stap edhe ajo shoqa, do me thënë një i taku me dy fema, ti e egzonin dhe ato dyja, e kene njohë në stap. Një, dy, tre, një, dy, tre. Po në egzoni nga dolë me dy femra ndryshme, apo? Ato e në shuë që nga i nga shuë. Po, po. Po në kosi shë aji është lidhje me mu. Po. Edhe veni në hotele bëni ato punët e dyuja. Po. Edhe ajo dëshrujt me egzonin. Po. Qa do t'i merë ty të thoi për shumë ty ajo që ndaje pe kiqe, se do t'a din, ose do thoi që t'lute ma bë, se unë e dua, këti janë di, do t'shkuj ty ajo. Po. Qa do t'i thushti? Një kësi që e ishë me mua. Po, po t'koptej, po t'koptej ku bezhun. Ti po do me dit, one atë kësha kalzu ty sinqeresht, atë kësha të rathu ty maspori. Jo, asaj që ka do t'i thoi? E, asoj, maspori dhe shukë këtë temi kësha thëmë të shka. Qëka i kështë të thëmë? Gjash shika, pa më parastysh, njona e, tjetra fshisëm.